Cu jeni shok, Corsola Gaming TV. Unë jam Shuki, sot jena të lojt Far Cry Primal i mana fund edhe në Kosova Gaming TV me dal edhe të mi vjet para kohës Central Europe. Ma me tal gjisht jena trak di shka po lezim, jena këthy shok. O, jena këthy kur s'kam pos as pijama di shka po lezet këtu. Se di e kumbo ultra krejt, se di që shka më ndal episodi i par. Vetëm du me po një video 4 këtë test. Da shte keni po video dhe i tasha ka ndal, se unë e më të i gjizu koqa ma herët këtë loj. Okej, ku maru me nal muzikën e lojes. Da shte asdel copyright. Opa, di shka e në të këshirë këtu. Angu, ma, te pa, qëfar gjuhem të folë. Tua shala. Një gjur shok që s'po kuptohet. Oros. Para 10.000 vjetë e shok para kohës dhe veke që ja ka njës mu nëmru. Pas kam folë këta anglisht. Tjetër gjur pas kam folë. Okej. Opa, vari është dishka. Qfar muzike fort. Kuj zala po ja këqyr ato. Si na këtu shka thujmë, o tu ja këqyr qa kam i ndoll. E para sa kuës ka pas. Opa. Interesant kejt e vizatune na përgurzi. Ubisoft prezent atë Kosova Gaming TV. Opa. Shumë më këthuj Ubisofti me kohën dhe meke me bokën të loj. Kam 11 giga vend. Opa, kush është këj mëre? Hello! Oh! Mamuti. Mamut, që është të dhëtë kjo të amat? Opa. Opa, shok. Që po shijet ka me kris këtu dishka tash. Të po më gati, unës qëmë të hec ala. Që e atje një, 2, 3, 4, 4, 5. What the fuck? Shka po kalzot me gisht ta kështu. Opa. Takar, unë e takar kokna. Hajde takar, njeke. Okej, këceva poshtë. Hec. O, shok që kjo arma parë. Cë, me cë ulla. Okej, cë poshtë jam. Hello. Muuu. Be. I shuki. Më shefu. Oho. Aha. Që shok kuj. Sa i post rukone, wuuu! Dalco! Dalco po thot! Mamut! Tibi, ade! Nishka po thot kjo menet, move! Haj! Ko ka me hec! Opa, me shift, oh! Haj! Kur thot haj, du t'me hec! E ku... A te rollo vala. Vala për të pa. Isha përhët kjoj Hadamas. Takar, unë e kokë në takari. Që këta shok të mi kokën nëllët? Pa mi hi. Këcyn. I rash di shka, s'ka më kësi. Ku, që ato, që ati të të vihi?
No kovok si arova. Sprint. Ama. Ami. Ai hinam. Vom ian junat și cum uit. Da. Ce? Ik shuki. Ami. Juna vala. Până aici. Scomta așa să ne iau. Și tu pat. Go. Move it. Mita ca la galera. Aha. În zulă. Erzum. Juna șoc. Valla, Juna, ce păi misim copșa. Poși, dă-te mă bie tu. Valla, antili, vili. Ok. Ce păi, păhăt. Nu. Druștuț. Poți mea că e good hunting. Juit e amir vla. Suhan. Îmi s-au am juur, șoc, era tu îmi su juur. Mir. Da, s-a decu. Opa, nișca pe nie, șoc. Tigri, hei. I kcej. Ava, mare. U, s-a shumë të lujtë, o nalë a shumë. Ira këti takari, takar, takar! Që ku takari, kjo është qëtë diku, shakari në shumë kjo. Ik, ik mëre. Takar. Këtë e bërë vlajve jem. Këtë e bërë vlajve jem. A, gjalla i shumë. Shakari, uff. A, kryja, a, a. Uff. Ram t'i kut. Far Cry Primally. Sta ka orë mikrofoni, ale shok për ato. Po valona që ka që. Ok. Po shot di shka zi. Qek i shok i jem. Unes për dishta me fol, takar. Ma i shen që i mësunal dhe me ke takar. Don't stop. Tut me gjetë qëtë orës. Dhe me ke gjetë qëtë orës edhe find lost Venia Brothers. I ka dzu vlavin që i ka të hupën atë gjithka. Na shkoj këj kolega. U shlau dragash. Alo, në gjeren. Okej. O, e vorosëm. What's happening? E, kupo, një e tigri. Shefu mëre. A tigri shantir. Po më duhen armët. Fat, oros. Do të begjet që atë oros. Cë të rele. Energji nevojna me cëtëre, diçka pëhojna, kurzi që shkosh jetë. Okej. Diçka du të me gjithë të shune. Qëtët 0.5, 0.2 edhe 0.2. Salaten, okej. Në se në kina, me në animu. Me je po gjujnë a kurzi që pritë. Aha, me vë me një mu shka na duhet, që më shok kjo na duhet. E preki men, mirë, kemi botin dhe me një shok. Kursin na duhet. Edhe kjo na duhet. Ndoj shuki. Njëra tu bo mbjeti me shok. Mirë, të shkë këtu për na duhet, kësia na duhet. Pojnë na rezervë, ku petish? Gurzi, stlet, stelet, stelet, di shka ore. Ako me la gurzi afer po. Shumë është e fort shok, mu shumë më ka pëllqy Far Cry 3-shi. Ja di shtup, nashta e bëjë dhe nëj video me Far Cry 3, shumë e këm lujt ato, tepër. Edhe, ja di shtup pik dot, Far Cry 4-shi e këm lujt, s'këm bëjë asë një video për Kosova Gaming, du të me bëjë. Okej, mu i me bëjë veponin.
E buona. Ok. Pa. Și pe bune, ai super nimeni mai compă și chel. Păi de mir. Și știu, aș Far Cry 3 și e ca cel de mea că e Far Cry Aventur. Nici el 3 și duci și sucon cea și bir mea camperii la timp, pot 3 și sucon bomba, boba e Far Cry avea. Edhe, edhe kota și është i mir mea drejtori, drejtori kinezi që jo. Edhe zdi edhe një Far Cry që ka do një peq për kota și po mduket edhe i ka do një mirë. Ok, ta shpo në mëson me C, V, dhe me ke kont mui me aqet edhe mui me mit. Ok. Se ula v. Hunting. Ajde shuki. Ti mar këto se na duen. Apo mar gjitet kjo, a? Time, ja. Mir. Qëto kurzit na duen shok. Cum e dit nesen, bojna nai qant nesen. Që ta shok e kina këtu për shambull. Kjo është opa, falni. I, inventory, crafting. Ta shkit këtu sere i bojna na. Që ka më leadhi më sere na për rrug bohën. Për shambull, këtu i kina skillsat. Këtu është crafting. Ta shme këto, kina mi posë që të qene. Me këto, me këto, me këto. Mas te kina me posë edhe ta shkë këto për head point të lutë se di ku është. Që edhe mo për kina dita është kina me pas mas ne edhe më shumë me maru qantën me maru armën ma të fort këtë kina me mbjetu si jetë reale ju bërë një like nërëm normal që si ju pëlqen du po nej a në bushke lune po në kumë lukë si sene që ku është një po më duke që që ku është. Opa. Iki, valo, iki. Miki. Nuk e... Oh, Miki në krejt. Prit, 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 prit. Po, Miki, si om gjyhetari mirë. Ky kësiko. Vala, arova. Mir! Yes! Likurën ta shamarëm duhet likura për diçka. Mir. Që ku është? Areja. Edhe mishin du pe marë, du pe pjek. Prit është këtu akala bambi. Ose dele, dele të me marë. Në bambi po dele. Që e kështë? Hajde që të në djenë. Në lë kur pishu për gjynami mi të bekon. Uff, së po mërika që gjeta. Staj pi së bekon për mirë. Nuk kam edhe një plume kam. He! Headshot! Po më dhimë në bala që të delim, më vidë po duhet misioni që. Okej. Okej, bona full. Po thot me shku atje. Ate po shkojnë atje. Si Luanin me një shok. E pimar që të pak. Masë në duhet në isen, opa. Ajde shuki. Mera dhe zëllë. Me duhe marë që të shokë mi pasë. Se ka ta shanca dhe mu dashë. Si të shkojmë të kjo pika duhet në isen me bo. Okej, okej. Prit të marë që kjo. Guri. Me edhe pak drut marë vetëm që e kështë. Opa, jo zdu me ju mitë, zdu me ju mitë, bësë të tupni. Së të kam tjetër, vetëm bovin e pas në të qelë. Okej, ha? Flaka ku është. Duhet me po flakën e parë. E kallëm flakën e parë, shok me e.
Ok, edhe nata u bo. Trak. Trak. Kurse din shok që muni me mësu edhe me dy gurzi muni me kallë flakën. Jeti në herë pa shkrems në malë me dy gurzi. U kallë flakën. E mbjetum në natën e po shok. Qëtu në mu i me ndërprej dhe videon. Na shihemi video në rallës, posarën me bo like, share, comment, subscribe edhe për fund, më po që kini, shihemi na video në rallës me Far Cry Primal, kur të del, javën tjetër në ashtë. Shifëm, më po që...